Ekziston një parim I lashtë që është peshperitur përgjatë shekuqve, I fshehur në tekstet e shenjta, në arkitekturën e qytetërimeve të humbura dhe në vetë thelbin e natyres. Si lartë, ashtu edhe poshtë. Gjashtë fjale që përmbajnë njohuri kakte tella sake. Nëse I kuptoni vërtet, mund të ndryshoni gjetën dhe perceptimin tuaj për universin përgjithmone. Por çfarë do të thotë në të vërtetë? A është thjesht një metafore poetike, apo përmban një kod të fshehur rreth vetë strukturës së ekzistencës? Ky parim hermetik, I marrë nga plaka esmeraldite Hermes Trismegistus, ka udhëhequr filozofe, alkimiste dhe mistike për shekuj me radhë. Disa pretendojnë se përmban qelesin për të zballokuar mistret e kozmosit. Ndërsa të tjere e shohin atë si një harte që na ndihmon të kuptojmë lidhjen midis universit dhe vetëdijes sone. Imagjinoni për një moment sikur universi, I pane dhe qadu atom brenda gjush gjanet e lesisht të ndërturur, si reflektimet e të njajtit realitet. Ajo që ndodh në kjegj manifestohet në toke, dhe ajo që ndodh në mendjen dhe shpirtin tuaj projektohet në botën e jashtme. Është ligji I korrespondencës. Me pas, do të zbulojmë kuptimin e saj të vërtetë. Do të shkirtojmë lidhjen e saj me traditat e lashta shpirtërore dhe me e rendesishmja. Do të zbuloj se si mund të zbatoni këtë njohurin e jetën tuaj të përditshme për të transformuar realitetin tuaj. Pra, këndroni deri në fund, sepse ajo që do të zbuloni mund të ndryshojë përgjithmone perceptimin tuaj për jetën. Mesazh I fshehur në tekstet e shenjta parimi, I si lartë. Ashtu edhe poshtë. Nuk është thjesht një ide abstrakte. Është një e vërtetë universale që është transmetuar përgjatë shekuqve nga qytetërime dhe tradita shpirtërore të ndryshme. Udhëhetimi ynë fillon me Hermes Trismegistus, urtakun legjendar egjiptiano-grek të cilit I atribuohet krigjimi I hermetizmit. Në enigmen e tij plak esmeraldin e gjetem këtë frazet e fukishme. Ajo që është poshtë është si ajo që është sipër, dhe ajo që është sipër është si ajo që është poshtë, për të krijuar mrekullitë e një gjegje të vetme. Por çfarë do të thotë në të vërtetë? Ky parim na tregon se ekziston një lidhje e patjetshme midis mikros dhe makros, midis kozmosit dhe njerëzimit, midis mendjes dhe materis. Me fjalë të tjera, të ngjashtat ligje që keverisin universin keverisin edhe realitetin tonë të brendshëm. Në traditën vedike të indise, universi thuhet se është një paskirim I vetëdijes. Upanishadet flasin për ndërlidhjen midis Brahmanit, teresise kozmike, dhe Atmanit, vetes së brendshme. Fraza e famshme, tat tvam asi, fjale per fjale do të thotë TJI, duke treguar se universi dhe njerëzimi janë një. Filozofi grek Platoni gjithashtu e eksploroi këtë parim në të famshmin e tij alegoria e shpellës. Në të, ai shpjegon se ajo që perceptojmë me shkisat tona është vetëm një paskirim I një realiteti me të lartë, si higjet e projektuara në shpele. Ajo që është sipër, në sferën e ideve, formeson atë që ndodh poshtë, në botën fizike, në traditën kabaliste hebraike. Pema e jetës është një diagram që përfaqëson marrëdhënien midis dimensioneve shpirtërore dhe materiale. Qadosferën e këtë peme paskiron një aspekt të realitetit dhe struktura e saj na tregon se hisnorja dhe tokesore janë të lidhura nga nivelet e shumë fishta ekzistencë. Nëse vëzhgojmë natyren, ky parim bëhet I dukshëm. Nga struktura e atomeve deri te mënyra se si zgjerohen galaktikat, nga deget e një peme deri te rjeti nervor I trurit tone, gjithçka ndjek të njëjtat modele të shenjta. Spiralja e arte, raporti I arte dhe fraktalet janë prove se universia e përserit veten në shkale të ndryshme. Pra, nëse ligjet që keverisin universin keverisin edhe ekzistencën tone, pyetja kryesore është, si mund ta zbatojmë këtë parim në jetën tone për të transformuar realitetin tone? Përgatitu për një zbulese që do të ndryshojë mënyrën se si është botën. Paskira kozmike dhe krigjimi I realitetit tuaj tani që e kuptojmë se, si lartë, ashtu edhe poshtë, është me shumë se sa një fraze e thjeshtë, lind një pyetje kiçe, si manifestohet kjo në realitetin tone. Imagjinojeni universin si një paskire, që reflekton vazhdimisht atë që po ndodh brenda jush. Bota juaj e brendshme, mendimet, emocionet dhe besimet tuaja, kanë gjë ndikim të drejt për drejt në atë që përjetoni në botën e jashtme. Kjo nuk është një metafore poetike, është një e vërtetë universale që digetaret e lashta e kuptonin thellësisht. Kybalioni, një tekst hermetik thelbësor, pohon se gjithçka është mendje.
Kjo do të thotë që realiteti fizik është një projekcion i mendjes universale. Ajo që mendoni dhe ngjeni përkthehet në vibrime që formesojnë mjedisin tuaj. Nëse jetoni me frike, do të tërhiqni rrethana që e përforkojnë atë frike. Nëse përqendrohesh te mirëngjohja, do të shohesh me shumë arsye për të kene mirëngjohes. Nëse beson në fukin e tënde krijuese, jeta do të japë mundësi ta provosh atë. Ki parim gjendet edhe në budizem, ku thuhet se me mendimet tona ne krijojmë botën. Neuroshkencia moderne konfirmon se perceptimi ynë formeson përvojën tone. Neuronet në trurin tone përforkojnë modelet mendore, duke krijuar një kark realiteti që mund të jetë pozitiv ose kufizues. Ashtu siç lëvizjet planetare ndikojnë në toke, gjendjet tona të brendshme ndikojnë në jetën tone të përditshme. Alkimistët e kuaninkete ligji i korrespondencës, pse gjerat e vogla paskirojnë gjerat e medha dhe anasgjeltas. Një shembull i persosur mund të gjendet në astrologji. Sipas kësaj mensurie të lashta, planetet paskirojnë siklet e brendshme të transformimit. Ato nuk përcaktojnë fatin tonë, por janë simbolet e forkave që veprojnë brenda nesh. Në mjekësinë tradicionale kineze, trupi i njeriut shihet si një miniaturë e universit. Çdo organ korrespondon me një emocion dhe çdo rrjedhë energjie është një paskirim i një rendime të madh. Kur ka harmoni brenda, ka shëndet edhe gjashte. Kur e kupton se ajo që naksgjer paskirohet përsëri në jetën tënde, ti fiton fukit e gjashte zakonshme. Ti nuk je viktime i rrethanave, por bashkë krijues i fatit tënd. Nëse e rrethon veten vazhdimisht me mendime për mungesen, do të jetosh në mungese. Por nëse fillon të stërvitesh mendjen tënde për të pare bole kudo, realiteti yt do të përshtatet me atë vibrim. Jo sepse është magji, por sepse kështu funksionon ligji i korrespondencës. Mendoni për këtë. Ngjelu me rrjedh sepse është në përputhje me gravitetin. Ngjepeme rritet sepse merr dritë dhe lënde ushqese. Jeta juaj transformohet kur i harmonizoni mendimet dhe veprimet tuaja me universin. Ki parim jo vetëm që shpjegon se si funksionon bota, por na jepet he celesin për të marrë kontrollin e ekzistencës sone. Pyetja është, si mund të zbatojmë atë në praktike? Ki do të jetë celesi për seksionin tjetër. Ajo që vjen me pas është me zbuluesja nga tek gjitha. Celesi i fshehur për të transformuar realitetin tuaj, ne kemi pare tashme se si ligji i korrespondencës lidh makrokosmos me mikrokosmos, mendim me materje, dhe dridhjet e brendshme me përvoje e gjashtme, por ja pjesa me i rendesishme. Si mund të përdorni këtë parim në avantazin tuaj? Përgjigja është e thjeshta, por e fukishme, rreshtim i vetëdijshëm. Nëse universi është një paskirim i vetes tënde, atëherë për të ndryshuar realitetin tënd. Se pari duhet të ndryshosh vetë vibrimin tuaj të brendshëm. Kjo përfshin punën mbi 3 nivele themelore: mendjen, emocionet dhe veprimet. NJB, mendja, gjuha e universit. Mendimet tuaja janë të parat që formesojnë realitetin tuaj. Çdo ide që kene mendje është një fare që mbin në botën e gjashtme. Digjetaret e lashta e dinin këtë. Hermes Trismegisto ai mesoi se çdo gjë e krijuar lind se pari në mendje përpara se të manifestohet. Platoni ai foli për një bote idesh që paskirohet në botën fizike. Buddha tha, ti gjë ajo që mendon, ti behesh ajo që beson. Kuptoje se është ushtrim praktik. Çdo mëngjes, para se të nisesh ditën, vizualizoni jetën tuaj, ideale sikur të kishte ndodhur tashme. Ngjeni emocionin e të kenit në atë gjendje. Nuk mjafton vetëm të mendosh për të, duhet të përjetosh atë nga brenda. Kur e përsërit vazhdimisht këtë proses, universi përgjigjet, sepse ti po vibron në frekuencën e asaj që dëshiron të tërheqësh. Divaj, emocionet, energjia që i jep forme materjes. Universi nuk u përgjigjet vetëm fjaleve ose mendimeve të izoluara. I përgjigjet energjisë që fshihet pas tyre. Emocionet tuaja janë celesi për të përshpejtuar çdo manifestim. Mendoni për këtë. Kur ngjeni frike, trupi juaj tendoset. Frime margja juaj ndryshon dhe ju tërheqni me shumë situata që e përforkojnë atë frike. Kur ngjeni mirëngjohje, vibrimi juaj rritet dhe mundesi të rrjedhin drejt jush. Digjetaret e të gjitha traditave e mesuan këtë. Murgjit tibetiane ata përdorin dëmshurinë për të rritur dridhjet e tyre. Sufite ata praktikojnë për kushtim për të hire në gjendje të larta të vetëdijës. Alkimistet ata e kuptuan se transformimi i brendshëm është ari i vërtetë shpirtëror.
Praktikoni kete veprim, gjate dites, begjini ata te vete di shem dhe vini rese sindiheni. Nese vini rese emocionet tuaja janete uleta. Perdorni miren gjohjen per te rritur energjine tuaj. Miren gjohja eshte dridgja me e afert me bollekun. 3. Veprimi. Manifestimi ne boten fizike. Temenduarit dhe ngjendja gjane themelore. Por pa veprim. Parimi i silart. Ashtu edhe poshte, mbetet e paplote. Dridgja gjuaj duhet te materializohet ne veprime konkrete. Nëse besoni ne bollek. Por vazhdoni të veproni nga frika. Universi do të gju përgjigjet me kontradikta. Konsistenca midis asaj që mendoni. Ngjeni dhe beni eshte thelbesore. Mbani në mend keto keshila. Nëse dëshironi me shumë mundesi, filoni duke ushele sikur gjeni tashme në nivelin kë dëshironi të arrini. Nëse dëshiron dashurin e gjetën tënde, filo me. Te gjeshi dashurmi të qeret dhe me veten. Nëse kërkoni sukses, përvetesoni zakonet dhe mënyrën e të menduarit të dikusht ke e ka arritur tashme ate. Mbaj mend kete. Universi nuk i përgjigjet asaj që thua se dëshiron, por asaj që tregon se gjegatita marresh. Kur i harmonizon mendimet, emocionet dhe veprimet e tua, universi nuk ka zgjidhjet që vetë se ta reflektoje atë harmoni per seri në gjetën tënde. Dhe kjo na sjell në pjesën me të rëndësishme të gjithave. Si mund ta zbatoni kete në gjetën tuaj të përditshme për të transformuar realitetin tuaj. Në tashme e kemi eksploruar fuki e fshehur pas këtij parimi hermetik këndron dhe mënyra se si mendimet, emocionet dhe veprimet tuaj ndikojnë në realitetin tuaj. Por pjetja me rëndësishme është, si ta zbatoni atë në gjetën tuaj për të pare ndryshime të vërteta. Përgjigja këndron në tre shtilat themelore, kë mistiket e lashta e përdornin për tu përshtatur me ligjet e universit. Së nam pari, programimi i sotem, ora e pare vendos gjithçka. 60 minutat e para të dites suaj përsaktojnë vibrimin tuaj për 24 oret e ardhshme. Nëse zgjoheni me ngsitim, të stresuar ose duke parelazme negative, energjia juaj përputhet me kausin dhe veshtiresite. Nëse filloni me miren gjohje, meditim ose pohime, frekuenca juaj ndryshon dhe universi ju përgjigjet me të ngjeshten vibrim. Mistiket e dinin kete. Egjiptianet ata krienin ritualet e mëngjesit për tu sinkronizuar me energjine kozmike të dielit ke polinte. Yogistet ata praktikojnë teknika të tilla si përshëndetjet e dielit për të aktivizuar energjine e tajre gjetesore. Alkimistet ata folen për oren e arte, kur mendja është me ngjeshme ndaj transformimit. Kaloni 10 minutat e para të dites duke shkruar 3 gjëra për të cilat gjeni mirën gjohes. Përseritni një deklarate të fukishme, si posh. Sot e lidh veten me energjine e suksesit dhe bollekut. Beni 5 minuta frimemarrje të vetëdijshme për të programuar dridhjen tuaj. Kur e nisditen me kellim, realiteti i gjashtem përshtatet me frekuencen tuaj të brendshme, e divaj ta. Fukja e paskires. Ajo ke sheh tek ta qeret paskiron veten tënde të brendshme. Universi nuk manifestohet vetem në kiel dhe je, por edhe në njerëzit dhe situatat që të rrethojnë. Nëse e rrethoni veten me konfliktet e vazhdueshme, verini nëse ka diçka brenda gjosh ke ka nevojë për shërim. Nëse tërhiqni mundesi, pranoni ke vibrimi juaj është në përputhje me bollekun. Te lashtet e dinin kete. Budistet ata mesojnë se realiteti është një paskirim i perceptimit tonet e brendshëm. Shamanet ata besojnë se ajo ke gjikojme tek të qeret është një mesim ke nuk e kemi integruar tek vetë gjone. Esenet ata folen për 7 paskirat e gjetes, të cilat paskirojnë friken. Plaget dhe mesimet tona të naksgjerra. Para se të reagonin ndaj ndonjë situate të gjashtme, pjeteni veten. Çfarë me meson kjo për veten time? Nëse diçka të shketeson tek një person tjetër, identifiko nëse është diçka mbi të cilën duhet të punoshet dhe tek vetja. Nëse admiron dike, pranoje se keto silesi ekzistojnë edhe brenda të gjet dhe duhet t'i përmiresosh ato. Kur e kupton që bota e gjashtme është paskirimi, jetë mund të përdorni që do situate për të evoluar dhe për të rritur vibracionin tuaj. E treta. Rituali i nates, si ta programoni mendjen tuaj në ndërgjegishme. Gjegja e fundit për te cilën mendoni para se te flini për kakton realitetin tuaj, sepse mendja juaj në ndërgjegjeshem punon më mbi te ndërsa flini. Nëse shkon në shtrat me shketesime, mendja gjote do te vazhdoje te kryoje me shume probleme. Nëse vizualizon atë që dëshiron para se te flesh, universi do te filloje te komplotoje në favoren tënd. Te lashtet e dinin kete.
Mistiket egjiptiane ata I përdornin endrat, si një portal për tu lidhur me hijnorin. Sufite ata besonin se shpirti udhetonte në planetet qera ndërsa ne flinim. Nikola Tesla, ai tha se shumë nga idete I tijmet e shkelkera, I erdhen në gjengje relaksimi te tele. Para se te flini, imaginoni me kartesit e plotese dita gjuaj e ardhshme do te gjete perfekte. Shkruajsh një kelim për ditën tjetër. Si pesh, nëser gjithçka do te rjedhe lehta në favorin tim. Merr frimet helle dhe ndjegj mirëngjogje për atë kë tani. Mendimi gjuaj I fundit para se te flini eshta I parike mendja gjuaj do te përpunoje sapo te zgjoheni. Sekreti I fundit. Energjia gjithmone, I përgjigjet, gjengje suaj. Te brendshme nese ka një gje ke duhet të mbani mend, nga I gjithhe këgjo. Eshte këgjo. Universi nuk I përgjigjet asaj ke tua se dëshiron, por vibracionit këleshon. Kur e përshtatni energjine tuaj me atë ke dëshironi, gjeta filon televize në favorin tuaj. Marrëdhëniet tuaja përmiresohen. Shëndeti gjuaj eshte I ekuilibruar. Financat tuaja po transformohen. Nëse dëshiron me shumë dashuri në gjeten tende, behun një personi dashur. Nëse doni sukses, përvetesoni zakonet e një personi të sukseshem. Nëse kërkoni pake, kultivoni heshtjen dhe meditimin. Pse, si lartë. Ashtu edhe poshta. Nuk eshte thjesht një koncept filozofik. Eshte një manual udhëzimesh për gjeten. Dhe tani me tuaj. Si do të zbatoni këtë njohurin e gjeten tuaj ke nga sote tuqe. Zbulesaj madhe. Fukia eshte brenda të gjek gjithçka. Që kemi shkirtuar deri me tani na qonë në një përfundim të pashmangshem. Realiteti kë përgjeton eshte një paskirimi asaj që po ndodh brenda të gje. Nuk ka ndargje midis materiales dhe shpirterores. Midis asaj që ndodh në mendjen tuaj dhe asaj që manifestohet në gjeten tuaj. Por gja sekreti I vërtet e kë pak veta e kuptojne. Tigje ura midis hajnores dhe tokesores, arkitekti I fatit tend. Nëse mendoni për kete, çdo gjë kë përgjetoni eshte një paskirim I energjisë suaj. Mendimeve tuaja dhe emocioneve ke ushkeni çdo dita. Nëse bota gjuaj e brendshme eshte në kaos. Bota e jashtme do të përgjigjet duke reflektuar atës rregullim. Nëse ka harmoni brenda gjush, situatat kë tërhikni do të gjenen e përputhje me atë frekuence. Nuk eshte magjia por rastesi, por një ligj universal kë rregullon të gjithë ekzistencen. Traditat e lashta e dinin tashme këte. Nga alkimia të mesimet e mistikeve të medhenj, na eshte thënë vazhdimisht se selesi për të ndryshuar botën këndron në ndryshimin e vetes. Por këtu ndalen shumika e njerëzve, duke pritur kë transformimi të vigjen nga gjashte në vend kë të përkafojnë fukine e tyre. Universi nuk reagon ndaj asaj kë dëshiron, por ndaj asaj kë gjeti. Nëse veproni nga një pozicion mungese, do të vazhdoni të përgjetoni mungese. Nëse misheroni bollekun, gjithçka kë gju nevojjitet do të rgjedhe drejt gjush. Imaginoni për një moment se gjeta gjuaj eshte një paskirim në një paskire të madhe kozmike. Çdo mendim, çdo fjale dhe çdo veprim eshte një godit që na imazin kë shihni të projektohet në realitet. Nëse do të ndryshosh atë ke shfaket në atë paskire, nuk mjafton të ankohesh ose të dëshirosh diçka tjetër. Duhet të transformosh atë ke brenda tegje. Harmonia, begatia dhe lumturia nuk vajnë rastësisht, por kur I sinkronizohesh me to nga brenda. Pra, si mund të zbatoni këtë në praktike. Se pari, ndaloni se kërkuari përgjigje gjashtë vetes. Celesi nuk eshte I gjashtem, por mënyra se si e interpretoni dhe reagoni ndaj çdo përvogje. Se diti, kultivoni energjin e kë dëshironi të tërhikni. Nëse kërkon dashuri, behu dashuri. Nëse dëshiron pake, mbil pake brenda vetes. Dhe se treti, veproni me siguri, gjo me dëshim. Jeto sikur ta jesh tashme personi kë dëshiron ta jesh dhe universi do t'i përgjigjet asaj vibrimi. Asgjë nga gjo nuk eshta I re. Buda me soj se ti behesha gjo ke mendon. Rumi tha se universi eshte brenda tegje. Gjithçka kë kërkon, ti tashme gje. Dhe alkimistet po huan se, kush e njeh veten, e njeh universin. Nuk ka sekretet e fshehura. Vetem të vërtetat e harruara ke kane kene gjithmone paranesh. Pjetja eshte. A do të vazhdosh të presesh për ndryshimet e gjashtme apo do të marresh kontrollin e realitetit tënd. Sepse tani e di kë celesi ka kene brenda tegje ke nga fillimi. Nëse gjo njohurit e rezono, nëse ndihesh gati të zbatosh në gjeten tënde. Atëherë ki eshte momenti gjitë. Me njoftoni në komente se si la pjese e këti zbulimi gju prekume shume. Ndani këte mesazme ata ke kane nevogje të djakgjojnë dhe abonohuni. Sepse a gjo ke do të vigje në videote ardhshme do të qogje këte kuptime dhe me teji.
universi eshte nje paskire. Çfarë do të reflektosh këtë tani e tutje?